2015 është viti më i vështirë që ka patur ndonjëherë tregu industrial i Durrësit, duke u referuar dëshmive të tregtarëve gjatë 3 muajve të parë të këtij viti. Prognoza është shumë e zymt dhe në horizontin e afërt dallohet vetëm falimentimi. Në qytetin e Durrësit operonin mbi 1200 biznese të vogla, për numri tyre sa vjen e zvoglohet. Kërkesë panegocueshme e kësaj kategorie ndaj pushtetit vendor të Durrësit është klasifikimi nga biznesi vogël në shitsa ambulant, klasifikim ky që do të lehtësonte disi barën e rënd fiskale. Ja, zero, ja, u qova në kam, atë shitja si gjë, bosh. Rezikonë trektarët nga falimentimi? Pa tjetër, pa tjetër, gjysma e trektarët dhe gjithë, ja, mbyllë për para, mbyllë gjithë me radhë. Ju edhe për sa kohë do të vazhdoni në të tillë situatë? Presim, ne jemi gati drejt pensionit, presim që të afrohet pensioni. Shumë, shumë keq. As para të vendit nuk bën. Mund për shembull kam 2 muaj, s'kam bërë as 30.000 lekë xhira. Jo fitim, po 30.000 lekë xhira. Ma keq s'ka këtë shkoj. Shqip. Po taksat e bashkisë jeni në gjendje t'i paguani? Po me këtë gjendje që ka tregu vështirë është jashtë masë. Shumë e vështirë është. Edhe taksat e bashkisë, edhe sigurime shoqënore, edhe vendin e gjithë me hallut me talashët bla. Me vështësi, me fol realitetin. Po dashë me rrahet rreth si dush. Pa vërtet është gjendja shumë e ka 6 muaj që jeni në faqen e zezë. Tim gjithë ditën këtu, kom robi nuk ka. Është bë për të vënë Chelsin për ta mbyllë fare, kupton? Nuk shtyhet më. Taksat po i rrit. Ka ngritë siguracionin tash i thon që do ngri nga 120 që ishte për 3 muaj apo 170. Ti dërzojmë qelësa të kaqë, në mbaj bashkia me buks, tjetër gjës. Të dhënat e publikuara nga Qendra Kombëtare e Licensimit në Durrës bëjnë me dije se afro 5% e këtyre bizneseve kanë dorëzuar tashmë licencat. Të njëjtin fat pritet të kenë edhe shumë të tjerë në një të ardhme të afërt.